Poca doing nur, poca doing dit. Er shtatorin, sa shumë jam mërzit. Sa shumë jam mërzit, për ty sa një mal. Jo vësh në këtë dot, po të resat janë gjot. Mburëm i që të patëm, për shumë shpejt ke ik. Emrin të ndëmbon, sot i voglinir. Gjdo dit të lo zotin, që të të ndjoj një ipi. Se luzve të mund, për gjithë për e fici. Ti ishe një shembl, për së cilin të ri. Isha Allahu, me gjenet të ka shpërblyt.